Gjuetia e peshkut është jo vetëm një punë, por edhe pasion që po tërhet gjithnjë më shumë njerëz. Personazhi i sotëm është Zef Vokri, që prej 30 vitesh zoj peshk me grep në lagunën e Vajinit në Lezhë. Thuaj se çdo ditë të vitit e gjen Zef Vokrin duke gjuajtur peshk në lagunën e Vajinit. 65 vjeçari e ushtron peshkimin për pasion dhe gjithjetën ka përdorur vetëm grepin për të gjuajtur peshk. Unë kam vetëm për sport, kam pushi i takat. A i kujton se 30 vite më parë peshkimin e mësojnë nga Gjagjaj që kishte kryer shkollën për peshkim, ndërsa prej asaj kohë nuk ju nda më detit. Por kam peshku në kanalin Vadit Mat Lesh. Asta kam shku më mat, kur rrita si me thamë pak maj mal. Asta ne jam shku disa vite për efekt shkollë, pune, jam rikëthej mas në mbajt. Hobi për pasion, nësi herë për punë. Shqetësim për Zefin është vetëm mungesa e peshkut, sasia e të cilit po bie çdo vit më shumë. Tarë faktori parë për mendimin dhe ima se këtu është një grykë, si më thënë që deti komunikon me lagunin. Ajo po nuk u hapë, po nuk u thellu. Nuk ka vështërsi me hyrë peshku. Edhe amatarë, edhe disa vinë edhe për ja ku janë disa të shenë të nëzirë meze, për peshku ato jetojnë ma të punë, nuk mërzinë si ma. Kur kalojnë në 6 orë, 7 orë, pasaj. Edhe pas i ra, mërzinë është ma shumë e lenë. Po i ra edhe mund të vazhdojmë. Lagunat e Lezhës si janë zonat të pasura me gjallesa ujore, ndërsa krahas pasionit, peshkimi është këthyrë në mburim jetese për vëndasit.